Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisë edicionin informativ të orës 20 këtu në Klan Plus, pas pak në lajme do të ndiqni. Pronarët e njësive të biznesit të vogël do të mbyllin dyqanet nesër në shenjë proteste për futje në skemën e TVSH-s. Lulzim Basha akuzoi kryeministrin se kjo është përgatitja e koncesionit për vjerjen e TVSH-s që sipas tij do t'ia japë TVLL-it. Presidenti i Komisionit Evropian deklaron se kryeministri Rama është i paduruar për hapjen e negociatave. Juncker ka pohuar se më parë duhet të shikojnë ndryshimet pasi shumë të rinj shqiptar po largohen nga vendi pasi nuk kanë shpresë. Shpejtësia te normave të lejuara është shkaku i aksidentit të rëndë që u mori jetën 3 të rinjve në aksin Levan-Tepelen. Ata po ktheheshin nga dasma kur makina ka dalë nga rruga dhe është përmbysur me një kanal. Sulmi me armë kimike nga regjimi i Bashar al-Assad trondit mbar botën. Këshilli i Sigurimit ka thirrur një mbledhje urgjente ndërsa liderët kryesor kanë deklaruar se ndaj presidentit duhet një kundërpërgjigje e fuqishme, por Siria dhe Rusia akuzojnë Izraelin si përgjegjës të kësaj masakre. 7 konkurrent kaluan në fazën finale të spektaklit virtuozët gjatë mbrëmjes pati jo vetëm garë të fortë, por edhe të ftuar special si çifti i balerinëve me famë ndërkombëtare Marlon Dino dhe Lucia Lacara. Një nga kryeveprat e Pablo Picasso's Le Marine do të dalë pas sa ditësh në ankant në New York. Për pikturën është saktuar që oferta të nisin nga $70 milion. Shitja më e shtrenjtë e këtij artisti është $179.4 milion. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Pronarët e njësive të biznesit të vogël do të mbyllin dyqanet nesër në shenjë proteste për futje në skemën e TVSH-s. Në një takim me ta, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi kryeministrin Rama se kjo është përgatitja e koncesionit për vjeljen e TVSH-s që sipas tij do t'ia japë TVLL-it. Basha premtoi prishjen e kësaj skeme sapo Partia Demokratike të vijë në pushtet. Biznesi i vogël ka paralajmëruar përsëri një protestë ditën e nesërme. Tregtarët do të ulin qepenat nga ora 11 deri në orën 12 si formë reagimi për të kundërshtuar futjen në skemën e TVSH-s. Sipas tyre, taksat e larta, kontrollet dhe gjobat abuzive kanë çuar në mbylljen e 82.000 bizneseve të vogla që nga viti 2013. Janë 36 taksa plus një taks që u vendos si vjet nga qeveria shqiptare. 37 taksa. Ka pasur raste që një biznes është kontrolluar 9 deri në 10 herë në ditët nga të dhenat që ka shoqata jonë. Do me thënë, ai ka qenë një ditë plot vetëm në shërbim të këtyre kontrollave. I pranishëm në këtë takim me përfaqësuesit e biznesit të vogël në vend, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha aludoi se pas vendosjes së TVSH-s për ta, fshihet koncesioni për vjeljen e saj. Arsyet se pse biznesi i vogël po futet në TVSH janë arsye korruptive të cilat inkriminojnë drejt për drejt Edi Ramën. E para, që të bëj koncesionin e TVSH-s, dhe t'ja jap vllajt tij, dhe e dyta, që gjithë xhiron që bën sot biznesi i vogël, kur të mbyllet ky biznes i vogël, ta drejtojë te 4-5 oligarkë që kontrollojnë tregun. Ai përsëriti edhe një herë premtimin se marrëdhja në pushtet të Partisë Demokratike do të rritet pragu i futjes së biznesit të vogël në skemën e TVSH-s deri në 12 milion lekë. Ndërsa për biznesin e madh, Basha premtoi rikthimin e taksës së sheshtë, por këtë herë 9%. Lidhur me procedimin penal të bërë nga policia e shtetit, kryedemokrati Basha tha se askush nuk e tremb dot opozitën duke u shprehur i vendosur për t'i vazhduar protestat. Nuk na frikson dot Edi Rama me hetuesi politike. Le të vinë më arrestojnë mua të parin. Po nuk na arrestojnë dot gjithëve. Nuk ju arrestojnë dot gjithëve. Mos keni frikë. Ngrihuni. Nuk ka rrugë tjetër. Lind lëvizja anti-Facebook i bëhet thirrje të gjithë përdoruesve që të mbyllin për 24 orë këtë rrjet social. Ky vendim është marrë në shenjë proteste mbi skandalin e dorëzimit të dhënave të përdoruesve. Ndërkohë pronari Zuckerberg ka kërkuar falje duke thënë se rrjeti nuk ka bërë aq sa duhet për të parandaluar keq përdorimin e informacioneve. Me rrjet nisma Facebook. Një grup aktivistësh ka organizuar dhe i kërkon përdoruesve të Facebook, Instagram, WhatsApp dhe Messenger të bojkotojnë të paktën një ditë rrjetet sociale në shenjë proteste kundër përfshirjes së kompanisë në skandalin e Cambridge Analytica. Iniciativa përkon me datën 11 prill, kur kreu i kompanisë Mark Zuckerberg do të paraqitet për të dëshmuar para Kongresit Amerikan për të dhënë shpjegimet e tij në lidhje me abuzimin e të dhënave personale të përdoruesve për qëllime politike. Sipas The Guardian, që ka intervistuar drejtuesen e nismës Facebook,
Ky aksion i drejt për drejt është ndërmarrë për t'i dhënë mundësi të gjithëve që të shprehin pritshmëritë e tyre për përmirësimin e rrjetit social. Sipas saj mjafton të mos përdorosh Facebook për një ditë dhe mesazhi që duhet dhënë do të përmbush misionin e tij. Aktivistët i bëjnë thirrje edhe qeverive për rregullimin e monopoleve dhe të sigurohen për mbrojtjen e të dhënave personale të gjithë përdoruesve. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, gjatë një takimi me artistët, deklaroi se nuk do të lejohet shembja e teatrit kombëtar. Pas bashës, artistët e teatrit kombëtar janë takuar edhe me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila u shpreh e vendosur të jetë në krah të tyre për të ndaluar shembjen e teatrit kombëtar. Jo vetëm në emër të LSI-s, por edhe si qytetare, mua më kanë në rresht parë. Ka në rresht parë në momentin e ardhjes ruspave për të prishur teatrin kombëtar, atë teatër që për hir të vërtetës e ndërtoi Italia fashiste, por regjimi fashist i cili çdo ditë dhe më shumë po instalohet, po kërkon ta prishi. Jashtë për në reagimin e tij ishte aktori Arben Derhemi, që ka cilësuar prishjen e teatrit kombëtar si një akt të qëllimshëm të kryeministrit. Nëpërmjet shkatrimit të artit dhe të kulturës, ai po shkatron inteligjencën e këtij kombi, ai po shkatron identitetin kombëtar të këtij kombi dhe në momentin që ai shkatron këtë, ai ka për borxh të shkel çdo kënd që i del përpara. Kryemadhi ka sfiduar kryeministrin Rama dhe policin për procedimin penal pas protestës së 5 prillit. Mua nuk shqetëson fare procedimi penal. Unë këtu jam, rrugëve të Tiranës jam, si të duan. Ndaç me polici, Monika Kryemadhi ne ka në këmbë, me çizme dhe pa çizme. Një dokumentar i Deutsche Welle zbulon se takimi mes kreut të Komisionit Evropian dhe kryeministrit shqiptar në fund të muajit shkurt nuk ka qenë aq i qetë. Padurimi të Ramës për një datë për hapjen e negociatave, Juncker i është përgjigjur me largimin e mira shqiptarëve nga vendi. Teksa vizitonte Tiranën më 25 shkurt, kreu i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker është ndjerë ngushtë nga padurimi i kryeministrit Edi Rama për të dhënë një datë për hapjen e negociatave dhe për antarësimin e Shqipërisë në familjen evropiane. Gjithçka pasqyrohet në një dokumentar të fundit të Deutsche Welle, ku thuhet se ai dhe kryeministri Edi Rama dështuan të gjejnë gjuhën e përbashkët, pavarësisht faktit se Shqipëria është ende vendi më pro-evropian në Ballkan. Ne i kemi kryer të gjitha detyrat e shtëpisë dhe meritojmë një rekomandim të qartë nga Komisioni Evropian dhe mbështetjen nga të gjitha shtetet anëtare që të nisin negociatat. Juncker nuk u dorëzohet kollaj presioneve, vijon më tej televizioni gjerman. Unë e di se shumë shqiptar janë të paduruar në mënyrë të veçantë të rinjt, me qindra mijëra shtetas shqiptar, maqedonas dhe serb janë larguar drejt Europës sepse nuk shohin të ardhmë këtu. Në fillim unë dua të shoh të realizuara ndryshimet dhe më pas të flas për datat e antarësimit. Jean-Claude Juncker është i vetëdijshëm gjithsesi se dështimi i integrimit të Ballkanit Perëndimor rrezikon përsëritjen e konflikteve të viteve 90, ku pati më shumë se 130.000 viktima. Edhe pse refuzohen në masë të madhe në kërkesat për azil, shqiptarët ja kanë dalë të marrin më shumë se fqinjët pasaportat të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Sipas raportit të Eurostat, janë 67.500 shqiptarë që kanë marrë shtetësi në një nga vendet e BE-s, ku 97% e tyre kanë marrë nën shtetësinë e Italisë dhe Greqisë dhe 0.8% atë belge. Në këtë mënyrë shqiptarët renditen të dytët në botë pas marokenëve, që kanë arritur të marrin nën shtetësinë e Bashkimit Evropian në vitin 2016. Franca miraton ligjin e ri për emigracionin e palishëm që pritet të prek mijëra azil kërkues, mes të cilëve edhe shumë shqiptar. Ministri i Brendshëm francez tha se nëse nuk do të merreshin këto masa, do të duhej që çdo vit të ndërtojë një qytet i ri për t'i sistemuar. Si bankier Nabil Atar kishte qenë një vizitor luksi i shumë kryeqyteteve evropiane, madje duke fluturuar në business class nga vendlindja Damask në Siri, por udhëtimi i tij i fundit ishte krejtësisht ndryshe, në një anije modeste për të kaluar si refugjat mes dheun në panikun e luftës. Sot Atari është rikthyer biznesit, jo duke llogaritur në numër fitimet, por duke gatuar ushqime tradicionale siriane për francezët dhe turistët e huaj në Paris. Unë i thash bashkëshorte se tani që humbëm gjithçka do të ndjek ëndrrën e re që të bëhem shef kuzhine. Më mungon shumë vendim, por jam i kënaqur këtu, sepse ditë pas dite po jetoj një jetë të re. Këto janë dy histori suksesi që mund të ishin ndërprer nëse aplikojë ligji i ri francez për azilin,
që sipas ministrit të Brendshëm Gérard Collomb është i balancuar dhe në përputhje me ligjet evropiane. Ashtu si në Gjermani, Itali, Hollanda apo Suedi, ne do të kemi të njëjtat procedura të shqyrtimit të kërkesave për azil. Nëse nuk bëjmë këtë gjë, çdo klandestin sheh kur është më e lehtë që të marrë azil dhe në këtë mënyrë ata drejtohen drejt vendit tonë. Po të qëndronin të gjithë, ne duhet të ndërtonim çdo vit një qytet të ri të përmasave të mesme. Njësitë policore do të kontrollojnë qëllimisht trejimorët e azil kërkuesve në kërkim të personave pa dokumenta. Masat e reja pritet të prekin edhe shumë shqiptar që kanë paraqitur kërkesat për azil në Francë. Në bazë të ligjit të ri reduktohet në 6 muaj koha për marrjen e azilit nga prezantimi i kërkesës. Apelimi kundër vendimit negativ nuk do të merret parasysh për atë kategori personash që vijnë nga vendet e sigurta, ndërtohet edhe Shqipëria. Kalimi i palishëm i kufirit në Francë do të ketë dënime nga 1 vit burg deri në mbi 3.000 euro gjob. Rruga e kthimit nga dasma u ka marrë jetën 3 personave. Makina me të cilën udhtonin ra në një kanal në aksin rrugor Levante-Pelen. 2 kushërinj dhe e fejuara e njërit prej tyre, shtetase franceze, humbën jetën tragjikisht. Shpejtësia e lartë ka shndërruar pjesëmarrje në dasmë në një tragjedi për 3 të rinj. 2 kushërinjt Agustine Fisnik Murataj dhe fejuara e këtij të fundit francezja Nazia Ahmet humbën jetën pasi makina me të cilën udhëtonin ra në këtë kanal. Ngjarja ndodhi në aksin Levante-Pelen pranë fshatit Varibop. Fisnik Murataj 32 vjeç, Agustin Murataj 30 vjeç dhe Nazia Ahmet 34 vjeçe po ktheshin nga dasma tek disa të afërm për në banesën e tyre në fshatin Kut, kur automjeti humbi kontrollin dhe ra në kanal. Aksidenti mendohet të ketë ndodhur gjatë natës, ndërsa u konstatua në mëngjes nga banorët e zonës. Po një i mitur atje, tha. Futa më dhe futu, thaj. Po futa i shketi dhe i mori zvarë në zori atje. Femër. Kusat aty tjetër që bërna maqinë. Shkaqet e aksidentit të rënd ende nuk dihet, por besoj se Fisnik Murataj që drejton të automjetin ka qenë me shpejtësi tej normave të lejuara. Mësoj se 32 vjeçari dhe e fejuara e tij franceze jetonin në Athinë dhe ishin kthyer në Shqipëri pak ditë më parë. Një tjetër aksident ka ndodhur në rrugën Elbasan Gurizi, por kësaj radhe fatmirësisht pa pasoja. Drejtuesi i mjetit humbi kontrollin dhe përpasoi mjeti u përmbys në rrugë duke mbetur të lënduar disa persona. Aksidenti ndodhi pranë fshatit Seric. Në Kosovë është përkujtuar 19 vjetori betejës së Koshares, një ndër më të rëndësishmet që UÇK zhvilloi dhe që çoi në shtririmin e vendit. Presidenti Hashim Thaçi ju përgjigj ashpër kërcënimeve të fundit që vijnë nga Serbia. Në 19 vjetorin e një nga betejave më të lavdishme të ushtrisë shqiptare të Kosovës, më 9 prill të vitit 1999, në kuadër të operacionit Shigjeta, shfaqen video të reja nga ceremonitë e varrimit të ushtarëve të vrarë serb. Në krahasim me forcat serbe, të cilat gjatë luftës jo vetëm vranë civil, por edhe i zhdukën trupat, ushtria shqiptare e Kosovës në Kosharë në atë kohë, pasi vrau shumë ushtarë serb, i varrosi ata. Me fitoren e betejës së Kosharës u arrit në atë kohë të çlirohet kufiri Kosovë-Shqipëri. Ndërkohë në aktivitetet për betejën e Kosharës, presidenti Hashim Thaçi ka deklaruar se Kosova do t'i përgjigjet Serbisë dhe çdo kërcënimi ashtu si 19 vite më parë. Edhe sot, nga Kosharja, përgjigja shtetit Kosovës është e qartë. Çdo kërcënimi do t'i përgjigjemi siç u kemi përgjigjur edhe më herët për largimin e çdo pretendimi kërcënues nga Serbia dhe Ndërkaq serbët kanë surprizuar besimtarët nga gjithë bota të mbledhur në hyrje të kishës së ngjalljes së Krishtit në Jeruzalem, ku është kryqëzuar Jezu Krishti. Në video të shfaqet një grup priftërinj serb që befasojnë peligrinët, duke kënduar në gjuhën e tyre me zë të lartë: "Oj Kosovë, je jona." Kisha e ngjalljes së Krishtit ndodhet në malin Golgota brenda mureve të qytetit vjetër në Jeruzalem, një prej foltoreve më të njohura krishtere.
Partia opozitare maqedonase VMRO DPMNE ka dorëzuar në kuvend nismën për votimin e mosbesimit të qeverisë Zaev. Kreu i ri kësaj partie ka kërkuar që të mërkurën kuvendi i Maqedonisë të vendosë në rendin e ditës votimin e këtij mocioni. Duhen 61 vota për miratimin e kësaj nisme, ndërsa VMRO DPMNE ka aktualisht 46 mandate deputetësh, pasi 4 deputet opozitar ju bashkuan kryeministrit Zaev. Ministri i jashtëm grek Nikos Kocias ka deklaruar për Der Spiegel se nuk beson se do të ketë një luftë të afërt midis Greqisë dhe Turqisë. Në kundërshtim me ministrin e mbrojtjes Kamenos, Kocias nuk e cilëson Turqinë vend armik, por thekson se ajo me Greqinë kanë probleme gjeostrategjike dhe pretendime gjeopolitike. I them gjithë një Erdogan, kur e takoj Salahun avuri pranë njëri tjetrit dhe ai pret e shikon nëse sillesh në mënyrë të drejtë, morale dhe racionale. Nuk mund të ndryshosh fqinjin, thot Kocias. Erdogan ka tendenca arrogancë, theksoi ministri i jashtëm grek, pasi Ankaraja, si mënyrë të bërit politik, pëlqen krijimin e tensioneve, ndërsa Athina ka si kulturë të saj racionalizmin. Sulmi me armë kimike nga regjimi i Bashar al-Assad ka tronditur mbar botën, por Siria dhe Rusia akuzojnë Izraelin si përgjegjës të këtij krimi, ndërkohë që pritet mbledhja urgjente e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Rusia dhe Siria akuzojnë Izraelin si përgjegjës për sulmet gjatë natës së kaluar në afërsi të qytetit Homs. Paraprakisht mediat siriane kishin hedhur dyshimet se sulmi në të cilin u vran 12 ushtar mund të ishte kryer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por së fundmi, televizioni shtetëror sirian konfirmon se 2 avion bombarduesi izraelian F-15, të cilët nuk e kanë shkelur hapësirën ajrore siriane, kanë lëshuar 8 raketa drejt aerodromit. Forcat kundërajrore siriane kanë shkatruar 5 prej tyre. Lajmi konfirmohet edhe nga Ministria e Brendshme ruse, ndërkohë që ministri i jashtëm Sergej Lavrov ka reaguar kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës duke deklaruar se Kremlini ka detyrime ushtarake ndaj Damaskut dhe në Duma ndodhi një provokim. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara po bëjnë hapa para për të mos u larguar nga Siria dhe jo të kundërtën, siç kanë deklaruar së fundmi. Nga ana tjetër, sulmi i dyshuar kimik që ndodhi të shtunën në Duma, ku humbën jetën rreth 100 civil, mes tyre shumë fëmijë, ka ngjallur reagimin e ashpër të presidentit amerikan Donald Trump, i cili ka akuzuar Damaskun dhe aleatët e tij si përgjegjës në këtë krim. Por Moska sërish përgjigjet dhe bën të ditur se në Duma nuk ka gjurmë të lëndëve kimike. Me parimin e tij, Hungaria e parë, lideri anti-evropian Viktor Orban ja ka dalë të sigurojë mandatin e tretë dhe shumicën në parlament. Fitoria është përshëndetur nga përfaqësues të ekstremit të djathtë evropian, ndërsa liderët e mëdhenj kanë heshtur. Viktor Orban ka marrë sërish drejtimin e Hungarisë. Populli ka besuar dhe një mandat tjetër, ndërsa partia e tij garantoi 133 deputet, 2/3 parlamentit 199 vendësh të mjaftueshme për ta çuar përpara reformat e tij të kritikuara nga Bashkimi Evropian. Euroskeptiku e mbështeti fushatën e tij që në platformën anti-emigrim. Drejtimi i tij ka bërë që Hungaria të ketë rritje të ekonomisë dhe rënje të papunësisë. Kjo fitore historike e Viktor Orban është përshëndetur deri tani vetëm nga krerët ekstremistë të djathtë në vendet e Bashkimit Evropian. Zëvendës kryetaria e grupit parlamentar të ekstremistëve të djathtë të AFD-s në Gjermani, Beatrix von Storch, e uroi përmes një postimi në rrjetet sociale, duke shkruar se kjo është një ditë e keqe për Bashkimin Evropian, por një ditë e mirë për Evropën. Edhe nga Franca, Marine Le Pen, e Frontit Kombëtar, e ka uruar duke shkruar se nacionalistët mund të marrin shumicën në zgjedhjet e ardhshme për Parlamentin Evropian në vitin 2019. Ndërkaq, liderët e mëdhenj botëror kanë heshtur. Vetëm presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker tha se do të takojë së shpejti Orban për të folur për çështjet me interesa të përbashkëta. Qeveria franceze është detyruar të tërhiqet nga një projekt për ndërtimin e një aeroporti pas kundërshtimit të aktivistëve në mbrojtje të mjedisit. Policia franceze është përplasur me aktivistët për mbrojtjen e mjedisit në një zonë të pëllëzuar në perëndim të vendit ku do të ndërtohej një aeroport i ri. Qytetarët e kanë refuzuar këtë projekt dhe policisi është dashur të përdor gaz lotësjellës për t'i shpërndarë. Aktivistët ndërtuan disa barrikada të improvizuara, ndezën zjarre dhe hodhën gur në drejtim të policëve. Përplasja nisi që në orët e para të mëngjesit dhe në aksion morën pjesë 2500 forca policia.
Nga përleshjet ka disa të plagosur mes protestuesve dhe punonjësve të policisë. Në muajin janar qeveria publikoi projektin për ndërtimin e një aeroporti afër qytetit të Nantes. Sipas drejtuesve lokal, ky investim do të ndikonte në përmirësimin e ekonomisë së zonës. Pas përleshjeve të sotme dhe reagimit të shumë aktivistëve për mbrojtjen e mjedisit dhe analistëve, qeveria është tërhequr nga ky projekt. Shtatë konkurrent kaluan mbrëm në finalen e madhe të spektaklit virtuoz. Të ftuar special të mbrëmjes ishin edhe çifti i balerinëve me famë ndërkombëtare Marlon Dino dhe bashkëshortja e tij Lucia Lakara. Virtuozët finalistë në 9 mbrëmjeve spektakl talentesh në muzikën klasike janë 7. Treshja Juris za verdiktin e saj pasi dëgjoi dhe i pa për të dytën herë në konkurimin e së dielës. Në gjinin e kantos fitues janë dy djem, Arturi dhe Gjojdeni. Në balet, dy zënjushat Minajda dhe Skejda. Tre më të mirët në instrument, Laura, Tedi dhe Claudio. Konkurimi mes 14 rinjve shpeshherja la vendin edhe të ftuarve të mbrëmjes. Miriam Tola doli në profesionin e saj, të sopranos, pas 9 javësh gjyqtaret e virtuozët. Nga Gjermania e konkretisht nga Teatri Operas së Berlinit, për të dhënë mesazhin e saj, erdhi pianistja dhe dirigjentja Elda Laro. Dëshira edhe pasioni, ëndra shkojnë domethënë gjithmonë bashkë. Pak para shpalljes së finalistëve për herë të parë një skenë shqiptare, u ngjit një emër jashtëzakonshëm i baletit klasik, e vlerësuar në 2011 si balerina e dekadës, spanjollja Lucia Lakara. Te virtuozët kërceu me bashkëshortin e saj, një tjetër balerin shqiptar i suksesshëm Marlon Dino. Ata janë shumë e fat që ka një platformë të tillë. Kur unë isha e vogël do të kisha dashur të kisha këtë mundësi në këtë skenë, për të performuar në një moshë të re dhe me profesionist. Shpresojmë që të bashkohemi që të gjithë bashkë dhe ta bëjmë artin vetëm një. Produksioni prezantoi në gjysmë finale edhe kupën që do të çojë në shtëpi secili nga finalistët në gjinin e kantos, baletit dhe instrumentit, të dielën e 15 prillit në Klan. Flasim për kombëtaren e femrave Kuqezi, fitoria e fundit ka shtuar entuziazmin për të arritur sukses edhe ndaj Bielorusisë. Pika parë marrë përballë Polonisë ka rritur moralin e ekipit kombëtar të femrave. Trajneri Jarmir Grima kërkon nga skuadra të vijojë me serinë pozitive edhe në ndeshjen përballë Bielorusisë. Ne do t'ja bëjmë zmetin për të marrë një rezultat sa më pozitiv dhe për të vazhduar serinë e lojrave të mira dhe të pikës që kemi marrë në Poloni. Pika që kemi marrë në Poloni, po një ndeshje të mirë të nesërme, nëse nga met si një fut sapunit. Gana tjetër, kapitenja kombëtare Albina Rahmani kërkoi mbështetjen e tifozëve. Nuk është hera e parë që luajmë këtu, gjithmonë kemi pas goxha për krahje, edhe po shpresoj që kanë ardhur edhe nesër. Kisha pas qef me qenë sa më shumë numër. Kombëtarja e femrave ndodhet në vendin e fundit në grup me 1 pikë. Takimi përballë Bielorusisë do të luhet nesër në orën 14. Statistikat flasin për një paraqitje fantastike të yllit portugez Cristiano Ronaldo. Ai ka shënuar në çdo ndeshje, ndërsa kryeson listën e gola shënuesve në Ligën e Kampionëve. Duket se koha ka ndalur për Cristiano Ronaldon, edhe pse ka 33 vite mbi supe, ai vazhdon të qëndrojë në majën e futbollit botëror. Goli në derbi përballë Atleticos ishte i 24-ti për yllin portugez në 15 ndeshjet e luajtura për vitin 2018, një shifër të cilën ai nuk e kishte arritur më parë në karrierë në 15 takimet e para të vitit të ri. Një mesatare e frikshme për 1.6 golash për ndeshje e 5 herë fituesit të topit të artë, i cili përballë Atleticos tregoi edhe një herë atë që di të bëjë më mirë, të jetë i rrezikshëm dhe vendimtar përpara portës. Tashmë se sulmues zonë, Ronaldo ka marrë një fytyrë tjetër në këtë fund sezoni, pasi 19 prej goleve ka realizuar në 9 ndeshjet e fundit, duke u ngjitur i dyti në klasifikimin e goleshënuesve të La Ligas me 23 realizime. 6 më pak se rivali i tij Lionel Messi, i cili bëri një nisje fantastike sezonit, por pavarësisht problemeve numri 7 ka treguar gjithmonë se ditën i ngrihet. Kujtojmë që ai kryeson edhe listën e goleshënuesve në Ligën e Kampionëve me 14 gola.
Goli më i bukur në kampionatet evropiane u shënua në Bosni Hercegovinë në kampionatin vendas. Ishin sekondat e fundit të kohës shtesë kur portieri i Zeljenicarit avancoi për të hedhur një top të gjatë në zonën kundërshtare. Pasimi i tij nga 60 metra përfundoi në rrjet pasi topi u përplas fillimisht në top, duke lënë të shtangur portierin kundërshtar. Takimi u mbyll në barazim 1-1. Ovo je nevjerovatno. Pogledajte ovo. Kakva greška Bandića. Një ciklist vetëm 23 vjeç humbi jetën gjatë garës në Francë, i riu përplas dhe pësoi atak në zemër. Me gjithë ndihmën e shpejtë të stafit mjekësor, ai nuk arriti të mbijetonte. Një ngjarje e rëndë ka tronditur botën e ciklizmit. Ciklisti belg Michael Gullert është ndarë nga jeta pas një përplasje të dhunshme gjatë garës Paris-Roubaix e zhvilluar të dielën. 23 vjeçari, i cili ishte në vitin e tij të dytë si profesionist në këtë sport, me ekipin Verandas Williams Krelan, vdiq si pasojë e një arresti kardiak. Kjo u konfirmua nga skuadra e tij nëpërmjet një njoftimi zyrtar. Ishte kilometri 150 i garës, që parashikohej të zgjaste edhe 100 kilometra të tjera, kur belgu u përplas në anë të rrugës. Për disa çaste ai qëndroi i shtrirë, teksa ciklistët e tjerë vazhduan garën. Menjëherë pas rrëzimit, stafi mjekësor i erdhi në ndihmë dhe bëri të pamundurën ta mbante në jetë. Ai u transportua me urgjencë në spitalin e Lilës, por pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, të cilët kryen edhe një ndërhyrje kirurgjikale, nuk mundi të mbijetonte. Zemra e tij pushoi së rrauri në orën 22:40 të ditës së diel. Këngëtarja me origjinë shqiptare Bebe Rexha është gati të hedhë një hap të rëndësishëm në karrierën e saj. Pas disa hiteve dhe pjesëmarrjes në turne të ndryshëm, ajo do të sjellë për fansat e saj albumin e parë. Superylli shqiptar me famë ndërkombëtare Bebe Rexha do të publikojë së shpejti albumin e ri. Këngëtarja me origjinë nga Dibra është gati që ditën e premte të hedhë në treg albumin e saj, i cili do të titullohet Expectation. Bebe është shprehur e emocionuar pasi ky do të jetë albumi debutues në skenën botërore të muzikës. Ajo prej kohësh është duke u angazhuar në turne botëror si dhe në programe të rëndësishme muzikore në Amerikë. Bukuroshja ka publikuar disa këngë që janë superhita, ndërto Meant to Be është renditur në krye të listave botërore. Bashkimi i muzikës pop me atë country e ka shndërruar këtë këngë në hit. Ajo është ndër më të transmetuara në radiot amerikane. Tani Bebe Rexha është një nga emrat më premtues të skenës muzikore. Një nga kryeveprat e Pablo Picassos, Marinari, do të dalë pas disa ditësh në ankant në New York. Për pikturën është saktuar që ofertat të nisin nga $70 milion. Një kryevepër e Pablo Picassos do të dalë në ankant në 15 maj në New York. Bëhet fjalë për një autoportret të piktorit spanjoll në një periudhë që rrezikonte të deportohej nga nazistët. Oferta do të nisë nga $70 milion, më e larta deri më sot për veprat e Picassos. Piktura Le Marine gjatë këtyre ditëve po ekspozohet në Hong Kong, qyteti që njihet për koleksionistët që janë edhe blerësit më të mëdhenj të kryeveprave të artit modern. Më pas, vepra do të ekspozohet në Londër dhe së fundi në New York. Deri më sot piktura me vlerën më të lartë e Pablo Picassos është Femrat e Algjerit, vepra më e dashur edhe për vetë autorin, e cila u shit në ankant nga Kristis në New York në vitin 2015 për $179.4 milion. Kush ka fëmijë obez duhet të përpiqet shumë që ata të fitojnë peshën normale para moshës së pubertetit. Obeziteti tek fëmijët e vegjël rrit rrezikun e diabetit të tipit 2. Por nëse rikthimi në peshën normale ndodh para se të mbushin 13 vjeç, ky efekt negativ zhduket. Konfirmimi mbërin nga Universiteti Copenhagen dhe është publikuar në revistën mjekësore New England. Kërkuesit kanë analizuar rreth 63.000 djem danez nga mosha 7 deri në 18 vjeç. Në fund të studimeve disa vjeçare, autorët thonë se djemt që do bësohen dhe bien në peshën normale kur janë 13 vjeç, nuk kanë më asnjë rrezik për ta zhvilluar diabetin pas 30 apo 40 vjetësh. Njësoj si të mos kishin qenë kurrë mbi peshë. Pra, obeziteti në fëmijërinë e hershme është i rrezikshëm për zhvillimin e diabetit vetëm nëse vijon edhe pas adoleshencës. Në të tilla raste, mundësia për të prekur nga kjo sëmundje katërfishohet.
Gjithnjë gjenden mënyra për të fituar sa më shumë para, për këtë arsye vjen terapisti i mësimeve. Prindrit që janë të prirur të shpenzojnë për arsimimin e fëmijëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë gati të paguajnë atë $600 në orë. Mbërrin edhe çudia e fundit nga shkollat private të New York. Një figurë e re profesionale ka nisur të boshatisë xhepat e thellë të prindërve pasanik. Është terapisti i detyrave të shtëpisë dhe kushton deri në $600 në orë. E janë aktualisht 10 të tillë në lagjet e qytetit të Gratacielave. Pra fëmijët nuk do të kenë vetëm mësuesin e thjeshtë që i ndihmon për të bërë detyrat, por edhe terapistin e detyrave, që është një figurë që përtej mbështetjes së përgatitjes së mësimeve, do të ndihmojë edhe në problemet emotive fëminore. Biznesi i kurseve private jashtë dyerve të shkollës shtohet me këtë figurë të re që do të ndihmojë klientët e vegjël të gjejnë rrugën e suksesit në jetë. Aktualisht biznesi i mësimeve private vlen jo pak, por $100 miliardë në vit. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.